Po, kemi më thosh edhe 5 pacientë që në spitalin infektiv, të thonë që kanë të ftohtë para. Momentalisht shihet janë në rënje sipër, do thonë ka rasta aktive, por janë shumë janë nul çufat më thonë në kohën e fundit. Po, numri doktor është më thonë është ulur dukshëm. Ka shumë pak, po është ulur dukshëm. Ka 70% është ulur numri, shumë pak ka që vjen kontrole konsultant ambulatorë. Jo, aty më thonë në datë 1 shtator është tetor, falë është mbyllur, më thonë nuk ka të shtrirë, komplet momentalisht një. Në 24 orë një pacient kemi pas thonë që ka ndruar jetë nga COVID-19.